Në 28 orët e fundit, në Korçë janë vendosur rreth 50 gjoba nga policia rrugore, e cila dy ditë më parë ka nisur aplikimin e gjobave për këmbësorët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Policia është pozicionuar në zona të populluara të qytetit, në të cilat jo pak qytetar shkelën rregullat dhe u gjobitën. Nën komisar Klajdi Shameti bën të ditur se nuk janë vënë vetëm gjoba, por qytetarët janë njohur edhe me fazën e këshillimit. Policia rrugore në zbatim të kodit rrugor ka nisur një fushatë ndërgjegjësimi sensibilizuese për qytetarët, të cilët kur kalojnë karre gjatë nuk përdorin vendkalimet e këmbësorëve. Si fillim ndaj qytetarëve është proceduar me këshillim dhe pas këshillimit po vendosen dhe masa administrative për shkelje të nenit 188 të kodit rrugor. Masa vendoset në bazë të kartës identiteti dhe karta identitetit mbahet si garanci deri në likuidimin e masës. Pas rrugëve me ngarkesë të madhe kalimtarësh, nën komisari thotë se përqendrimi do të jetë edhe në rrugët interurbane. Shameti shtoi se nga mos respektimi i rregullave të qarkullimit, kalimtarët janë bërë dhe shkak për aksidente. Fillimisht po përdoret në zonat urbane ku ka ngarkesë dhe përdorusit e rrugës janë më shumë këmbësorët të cilët peshojnë karre gjata, por dhe në akset rrugore se në ato rrugët interurbane dytësore. Në zonat urbane ka pasur ngjarje rrugore, ku shkaktar të këtyre ngjarjeve janë dhe përdorusit e rrugës këmbësorë. Një qytetar i gjobitur nuk e ka pritur mirë këtë gjobë. Të gjezis është tërbot, ne të marshë për këtë gjë, është kulbe. Smeret polici me këto gjëra. Pavarësisht se gjobat parashikohen deri në 2000 lek, policia rrugore e Korçës ka zgjedhur që si fillim të aplikoj gjoba nga 500 deri në 1000 lek, kjo edhe si një mas sensibilizuese.